Unduată e, o sotidașur, si deltina e pocharit, mere e tântime, eri părtărie, unduată e. Një vazojre, unë duat të jem, o Zoti dashur, si deltina e poqarit, mere jetën time, eri për të rije. Unë duat të jem një vazojre. Të dashur vlezër e motra, paqja dhe gëzimi i Zotit Jezus qofshin me të gjithë ju. Po vihemi në praninë e Zotit për të lutur së bashku që në fillimin e kësaj dite për t'i dhënë lavdi emrit të Zotit. Por ne duam t'i japim lavdi jo vetëm me gojë, por edhe me vepra, me gjithë qenjen tonë. Sot në mëngjes e kam lënë këtë qiri kështu kështë një qiri, si të gjithë qirin tjerë. Por në këtë moment është i fikur. Edhe pse është i fikur, kë vlen. Por nëse do të qëndroj gjithmon i fikur, nuk do të ketë kur vlerë. Qiriu është bërë për të ndezur, kështu edhe jeta jonë, vlezër e motra. Ne kemi shpirtin shenjt. Ne jemi plot me jetën e Zotit, por nëse nuk e ushtrojmë jetën në shpirtin shenjt, jemi si kë qiri fikur. Edhe kë qiri ka mundësi të bëjë dritë, por nëse nuk ndizet, nuk do të bëjë kur dritë. Kështu edhe jeta jonë, nëse nuk ndizet me fuqinë e shpirtit shenjt, nuk do të bëj dritë në mesin e njerëzve. Prandaj këtë qiri tani po e ndezi, e me këtë gjest simbolik duam që të ndezim edhe zemrat tona në fuqinë e shpirtit shenjt. Amen. O Zot, hapi buzët e mia, dhe goja ime do të kumtoj lavdet e tua, lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. E Zotit, ta adhurojmë Zotin hyjnë që na ka krijuar. E Zotit është toka dhe gjithë çka jo ka, ruzull i mbare të gjithë banoret e ti. A i vetë e themeloj mbi dete dhe e bëri të qëndrueshme mbi lumej. Ta adhurojmë Zotin hyjnë që na ka krijuar. Kush do të ngjitet mbi malin e Zotit e kush do të qëndroj në vendin e ti të shenjt? A i që duart i ka të pafajshme e zemrën të pastër, a i që nuk e drejtoj shpirtin e vetë në kotësi, a i që nuk përbehet në rrenë. Ta adhurojmë Zotin, hyjnë që na ka krijuar. Ky do ta marrë bekimin prej Zotit, shfajsimin e hyjt shëlbuesit të vetë. E tillë është breznia e atyre që kërkojnë Zotin, e atyre që kërkojnë fytyrën e hyjt të Jakobit. Ta adhurojmë Zotin, hyjnë që na ka krijuar. Lartësoni o dyer ballnikët tuaj, lartësohu një o dyer të amshueshme, që të hyjë mbreti i lavdis. Kush është ky mbreti i lavdis? Zoti i forti nga dënjuesi, Zoti nga dënjues në luft. Ta adhurojmë Zotin, hyjnë që na ka krijuar. Lartësohu një o dyer ballnikët tuaj, lartësohu një o dyer të amshueshme, që të hyjë mbreti i lavdis. E kush është ky mbreti i lavdis? Ai Zoti i ushtrive, ai vetë është mbreti i lavdis.
Ta adhurojmë Zotin, hyjnë që na ka kryuar. Lavdiatit e birit e shpirtit shajt, si ka qenë në fillim. Në jetës, amen. Ta adhurojmë Zotin, hyjnë që na ka kryuar. O hyj ditorive, ty të qoftë brohoritja, që i shikon zemra tona e i ngroh me hirin tëndë. O bari i shkëlqyer, ndërsa ruan të mirin, të humburin kërkon, në kullota shumë të gratshme, në griç të zgjedhur na bashko. Të merri mërisë së gjykatësit, mos të na bashkojë me dhitë të pahishme, me ty gjykatës të jemi, ven në kullot të mshuar. Ty shpërblimtar lavdi, nderim virtyt fitore, që sundon mbi të gjitha, ndër shekujt e amshuar. Amen. Të dua, o Zot, fuqia ime. Ti, o Zot, je qeta ime, kështjela ime, streha ime, shpëtimtar im. Hyj im, ndihmëtar im, në të shpresoj. Ai është mbrojtësi im, fuqia e shpëtimit tim, ndorja ime. Në ndim do të thras Zotin te të lavdishëm dhe do të shpëtojnë nga armiqët e mi. Më rrethuan valet e vdekjes, më të meruan për rejnët e Belialit, më lidhen leqet e nën tokës, po më shtrëngonin prangat e vdekjes. Atëherë në ngushtimin tim, ndore i rash Zotit. Kushtrimi lëshova hytim, nga tempulli i vetë dëgjoj zërin tim, britma ime i mbërriti për para në veshët e ti. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës, amen. Të dua, o Zot, fuqia ime. Zoti më shpëtoj sepse më kishte për zemër. Toka u trande dhe u tund, u lëkundën themelet e maleve, vendit u shkundën sepse ajo zemërua. Në përvrimat të hundës ty më gufoj, prej gojës zjarë e flak buqiti, prushi gjallë prej ti flakëroj. I uli qjejt posh zbriti, nën këmbë re të murme, kaluar mbi kerubin fluturoj, lundroj mbi krahët e errave. Si me vel me rësir unë bështol, ujra të erta dhe rejt të dendura e mbulonin, para fytyrës e ti zhdukeshin rejt, me breshër e prusht të gjallë. Zoti gjëmojnë nga qieli, i te et larti bërit i dëgjohe i zëri, breshër e prusht zjarri. I lëshoj shigjeta dhe i shpërndau ata, i lëshoj rufet dhe i të meroj ata, atë heru duken burimet e ujrave, u zbuluan themelet e ruzullit, prej qërtimit tënd o Zot, prej erës së frymës të hidhërimit tënd. Shtriu dorën prej majës e më mori, më nxorin nga ujrat e shumta, më shpëtojnë nga armiku i fort, prej atyre që më urrenin, që ishin më të fort se unë. Më sulmuan në ditën më të keqen, por Zotin e pata kra, a i më qiti në vend të shpëtimit, më shpëtoj, sepse më kishte për zemër. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Zoti më shpëtoj, sepse më kishte për zemër. Ti, o Zot, e ndez dritës në time, ti e ndriçon e rësirën time. Zoti më shpagoj si pas drejtësisë sime, më shpërbleu si pas pastrisë së duarve të mia, sepse unë i mbajta udhët e Zotit, nuk u largova prej hyjit tim. Të gjitha gjyqet e tia i kam parasysh, dhe urdhërimet e tia nuk i largova prej meje. Jam i pastër parasyve të ti, sepse ruhem vazhdimisht prej mëkatit. Zoti më shpërbleu si pas drejtësisë sime, sepse e pa pastrinë e duarve të mia. Ti je i mirë me njeriun e mirë, me të pafajshmin je i pafajshëm, me të mbrapshtin ti je i sqyet. Ti e shpëton popullin e përvujt, e krenarët i bën t'i ulin sytë. O Zot, ti e ndez dritëzën time,
Thio hyi e ndriçon terin tim. Me ty do t'i sulmoj turmat e armiqve. Me ndihmen e hyjt tim do t'i kapërcej muret. Lavdiatit e birit e shpirtit shenj, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Ti o Zot e ndez dritëzën time, ti e ndriçon errësirën time. Të gjithë mrekulloheshin për fjalet e bukura që dilnin prej gojës së Krishtit. Prej librit të dytë të Samuelit. Në ato ditë, biri Saulit kishte dy prijës qetash. Njëri quhej Ban e tjetri Rekab. Ishin bitë e Remonit Berotas nga fisi i Benjaminit, sepse Beroti mbahet me Benjaminin. Berotasit kishin ikur në Getaim dhe aty qëndronin si të ardhur deri në këtë kohë. Jonatani, biri Saulit, kishte një djalë çalaman në të dy këmbët. Ishte 5 vjeç kur prej Jezrahelit erdhi kumti i zi i Saulit e Jonatanit. Mëndesha e tij e kapi fëmijën dhe iku, por ndërsa po nxitonte të ikte i ra për tokë dhe mbeti çalaman. Quhej Meribal. U quan pra bitë e Remon Berotit, Rekabi e Baana, dhe erdhen për pik të vapës të shtëpia e Isbaalit, dhe hynë brenda ndërsa i po flinte në shtra në pushimin e mesditës. Dertaren, edhe atë e kishte zënë gjumi duke pastruar grurin. Kështu ata hynë brenda në shtëpi, dhe Rekabi e vëllai i tij Baani e goditën në baçt e ikën. Kur kishin hyrë ata në shtëpi, a i po flinte në shtratin e vetë në dhomë. Ata e goditën dhe e vranë, ja morën kryet dhe gjithë natën u dhëtuan në për Arab. Kryet e Isbaalit ja quan Davidit në Hebron dhe i thanë mbretit. Ja koka e Isbaalit, birit të Saulit, armiku tënd i cili kërkonte të vriste. Por Zoti deshit i jepte hakmarrje im Zotit mbret në këtë ditë mbi Saulin dhe mbi faren e tij. E Davidi ju përgjigjë Rekabit dhe Baanës, vëllait të tij, bijve të Remonit Berotas dhe u tha: Pasha Zotin e gjallë që më shpëtoi nga çdo rrezik. Në qoftë se atë që më lajmëroje më tha Sauli ka mbetur e që kujtonte se po më sjell një sihariq, e kapa dhe e brava në Siceleg, të cilit i thoshte mendja se do t'a paguaja për lajmë. Po çka do t'jo bëj tani njerëzve të pashpirt, që e vran njeriun pa u pasbërë kur far faj, madje në shtëpinë e vete në shtratin e vet. Po a nuk do t'a kërkoj gjakun e ti prej duarve tuaja, e nuk do t'ju zhduk nga kjo botë? Atëherë Davidi u dha urdhër ushtarve të vet dhe i vranë. Pastaj u prejnë duar e këmbë dhe i varën të liqeni në Hebron. Mandej morën kokën e Isbaali dhe e varrosën në varrezën e Abnerit në Hebron. Atëherë erdhën të gjitha fiset e Izraelit e Davidi në Hebron dhe i thanë: Ja, ne jemi ashti ytë dhe mishi ytë. Po edhe më parë, kur Sauli ishte mbreti ynë, ishe ti ai që i drejtoje të gjitha lëvizjet e Izraelit. Edhe Zoti të ka thënë: Ti do të akullotësh popullin tim Izraelin, dhe ti do të jesh prijes mbi Izraelin. Po ashtu erdhën edhe të gjithë pleqtë e Izraelit të mbreti në Hebron, dhe Davidi mbret lidhi beslidhje me ta në Hebron në praninë e Zotit. Ata e lyen Davidin mbret për mbi Izraelin. Davidi kishte 30 vjetë kur filloj të mbretëroj dhe mbretëroj për 20 vjetë. Në Hebron mbretëroi mbi Judën 7 vjet e 6 muaj, kurse në Jeruzalem mbretëroi 33 vjet mbi mbar Izraelin e Judën. U qua mbreti dhe të gjithë njerëzit që ishin me të e shkoi në Jeruzalem kundër Jebuzenjve që popullonin vendin,
Ata i than Davidit, tis do të hysh këtu, por do të të dëbojnë të verbet e të qalë, që donin të thoshin, zdo të mund të hyj këtu Davidi. Por Davidi e pushtoi kështjellën Sion, do me thënë qytetin e Davidit. Mbretërit e tokës po ngrihen, princat me përbetim qohen kundër Zotit e Mesisë së tij. Unë kam shuguruar mbretin tim Bision, malin tim të shenjë. Përse paganët qohen peshë, e përse popujt bluajnë punë? Nga libri Ecja e përsosmërisë, i shën Terezës së Avilës Virgjër. Kush është ai njeri i cili sado që të jeti pa mend, kur duhet t'i kërkoj një nderë një personi të rëndësishëm, nuk mendon më parë. Se në çfar mënyre t'ja kërkoj që të mos e shqetësoj dhe të mos e bezdis. A thua nuk duhet të di çka kërkon dhe të njohë nevojën që ka, posaçërisht nëse kërkon një gjë të rëndësishme. Si kurse janë gjëra që vetë Jezusi ynë i dashur, na mëson t'i kërkojmë, janë një gjë që më duket e nevojshme të vënë dukje. A nuk munde, o Zoti im, të përmbledhësh gjithçka në një fjalë dhe të thuash, na jepo atë gjithçka që na nevojite. Për atë që nje gjithçka kaq mirë, nuk duket se ka nevoj për ndonjë gjë tjetër. O urti e amshuar, për ty dhe për atin tënd kjo do të mjaftonte. Dhe vërtet, kështu je lutur në kopshtin e Gjetsemanit. E tregove vullnetin dhe frikën tënde, por më pas ju nënshtrove vullnetit të ti. Por me që ti o Zoti im, e di mirë, se nuk i jemi nënshtruar por si ti vullnetit të atit tënd, ishte e nevojshme që të përcaktoje mirë kërkesat, që të kishim mundësi të shihnim a na përshtatet ajo që kërkojmë dhe të mos kërkojmë diçka që nuk do të na dukeje përshtatshme. Sepse ne jemi të tillë që nëse nuk na jepet ajo që kërkojmë, me vullnetin ton të lirë refuzojmë atë gjëra që na jep Zoti, edhe po të ishte fjala për gjëra më të mira. Dhe vërtet, ne nuk e shohim veten të pasur derisa nuk i kemi të hollat në dorë. Jezusi i mirë pra, na mëson t'i themi këto fjalë me të cilat kërkojmë që të vijë mbretëria e ti. U shenjtëroft emri yt, art mbretëria jote. Soditeni pra tash urtin e madhe të mësuesit tonë. Shqyrtoni, sepse është gjë e mirë të dini se çka kërkojmë me këtë mbretëri. Jezusi i bëri këto kërkesa njërën pas tjetrës, duke parë se për shkak të mirimit ton, ne nuk do të mund të shenjtëronim, ta lavdëronim, ta lartësonim emrin e shenjtë të Atit të Amshuar, po të mos e përhapte më parë për mbi ne mbretërinë vetë. Për këtë arsye, në mënyrë që të kuptoni çfarë jeni duke kërkuar dhe që të jeni të qëndrueshëm në kërkim dhe të përpiqeni për sa është e mundur ta bëni të kënaqur atë që mund ta dëgjoj lutjen tuaj, merrni parasysh këto që po ju them. Me siguri, një ndër të mirat më të mëdha që në mes të tjerave do të shijojmë në qiell është se atje lartë shpirti nuk do të marrë as pak parasysh as një të mirë toksore. Por do të zhytet në qetësi dhe në lavdi, do t'i ngazëllohet gëzimit të gjithve, një paqe e pa ndryshueshme dhe një kënaqësi e pa kufi, do t'i arrij kur të shohë se të gjithë e shenjtërojnë dhe e lavdërojnë Zotin, e bekojnë emrin e ti dhe nuk e fyejnë më. Të gjithë e duan, edhe veç shpirti nuk do të brengoset për asgjë tjetër, veç se ta duaj atë. Dhe nuk do të pushoj së dashuri, sepse do ta njoh. Po të mund ta njihnim që tani, do ta donim me një herë.
edhe pse jo me përsosmërinë dhe vazhdimësinë e qiellit, por me siguri do ta donim në një mënyrë shumë të ndryshme tanishme. Ai që di të jap gjëra të mira bijve të tij, na nxit të kërkojmë, të lypim dhe të trokasim, aq më shumë do të fitojmë sa më shumë të kemi besuar, shpresuar dhe dëshiruar. Këtu vlejnë më shumë rënkimet se fjalët, më shumë lotët se fjalimet. Aq më shumë do të fitojmë sa më shumë të kemi besuar. Himni Te Deum. Ju kujtoj një të veçantë se kjo himni Te Deum është një falenderim i madh për të gjitha të mirat, për shenjtërinë që ka Zoti, për të mirat që na jep Zoti, por ka një pikë nga fundi që është denjohu o Zot në këtë ditë të na ruash pa mëkat. Dash Zoti që të rezatojmë sot dritën e ti gjatë gjithë ditës. Ty o hyjtë të lavdërojmë, ty o Zot të dëshmojmë, ty atin e amshueshëm, bota mbar të adhuron. Ty të gjithë engjëjt, ty qjeli e fuqit të gjitha, ty kerubinët e serafinët, pandër prejër të këndojnë. Shejt, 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 Zoti hyi Sabaot, plot qjeli e toka janë, me madhërin e lumturisate. Ty i apostujve, kori i lavdishëm, ty i profetëve, numri i nderueshëm. Ty e martirëve të lëvdon ushtria, e për rrethin e tokës të dëshmon shenjtja nën kish. Ty o atë i madhëri së pamas, dhe të nderueshmin e të vërtetin, të vetmin të ndin bi. Edhe shejtin, ngushëllues shpirt, ti o Krisht, mbreti i lavdis, ti që je i atit, biri jam shueshëm, ti që për të marrë mbi vete çlirimin e njeriut, nuk e pate njëri krahërorin e virgjërës, ti neve thimthin e vdekjes, u aqile besimtarve mbretërin e qjelit, ti që rinë të djathën e Zotit, në lavdin e atit. Besojmë se do të vish, por si gjykatës, ty prapo të lutemi që të ndihmosh shërbetorve të tu, të cilët i shpërbleve me gjakun tënd të paqmueshëm. Bëj që në lumturinë e amshueshme,
Te numero heminder shenter te tu. Shpëtoje popullin të ndozot, e bekoje trashëgiman, ti ata sundoj, e lartësoj deri në amshim, për gjitha ditët e lume, ne ty të bekojmë, dhe emrin tënde lartësojmë për jetë, e jetë jetës. Denjohu, o Zotë, në këtë ditë, të na ruash pa mëkat, ki dhimbë për ne, o Zotë, ki dhimbë për ne, dhe mshuria jote qoftë mbi ne, o Zotë, si kur se po shpresojmë në ty, në ty, o hy, shpresova, e kur nuk do të turpërohem. O hyj, ti deshe që në saj të bjesisë së hirit të jemi bi të dritës, bëj po të lutemi që kur të mos na zotërojë rësira e gabimit, por të jemi për herë të shndritur me shkëlqimin e së vërtetës, në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që është hyj, e jeton e sundon së bashku me shpirtin shejt hyj, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Natë e rësirë dhe re, me përshtjellim të turbull të botës, hyn drita e shkëlqen ruzulli, vjen Krishti ndaj largohuni, tokës i qahet mjegula, rahur nga shigjeta e djelit, tash ngjyra u kthehet sendeve, nga faqja yllit shkëlqim plot. Fill kështu e rësira jon, e zemrave të dishme e gënjeshtrës, mbuluar nga re të qara, zbehet nga hyjë sondues. Vetëm ty, o Krisht, ne të njohëm, me mendje të thjeshtë të pastër, ty të lusim të gjunjëzuar, mësoj me lote këngë. Meru me shqisa tona dhe na shiko të rjetën, shumë gjëra janë të përlyera për të pastruar mëndën të ande. Ty, o Krisht, mbretër i drejti, me atin të qoftë lavdia, me shpirtin ngushëllimtar ndër shekujt e përjetshëm. Amen. Në dritën tënde, o Zot, ne shohim dritën. Vëllezër e motra, ju inkurajoj, është një bekim që po nxisni, po merrni pjesë në shërbesën e leximeve dhe lavdet e mëngjesit. Dua t'ju inkurajoj sepse e di se ka për jush që janë me pushime, janë në hotel, edhe ndoshta po ndiqni këto meditime, këto lutje, prandaj Zoti e vlerëson shumë këtë, edhe pse ti je me pushime, e tani po lut shërbesën e leximeve, lavdet e me ne. Është një hir i madh për ty, kudo që ndodhesh. Lavdi Krishtit. Prandaj ju nxis edhe juve që jeni në për familje, ka persona që janë në për hotele dhe ndjekin, sepse duan ta dëgjojnë fjalën e Zotit. Është një hir i madh, vëllezër e motra, që jemi të gjithë së bashku. E lutemi së bashku. Pa udhësia përshpërit mu në zemër të bakeqit, frika e hyjtë sështë para syve të ti. Vetë më katar jam mbyllë sytë vetë vetës, të mos e shoh pa udhësin e të mos e urrej. Fjalet e gojës e ti janë pa udhësi e dhelpëri, për urtësi e vepra të mira nuk e vret veshin. Në shtrojen e vetë se ndërton pa udhësin, ecën vazhdimisht udhës së keqe, djallëzin nuk e urren. Mirësia jote, o Zot, deri në qiell, bujaria jote deri në majtë të reve, drejtësia e malet me të lartat, gjyqet e tua por si humnera e madhe,
Njerëz e kaf, shtio Zoti shpëton. Sa e çmueshme është mëshira jote, o hyj, njerëzit strehohen nën hijen e krahëve të tu, ngihen me begatin e shtëpis sate, ushuan etjen nga përroj i kënaqësi sate. Sepse te ti është burimi jetës, në dritën tënde ne shohim dritën. Shtrije mëshirën tënde mbi ata që të njohin, drejtësin tënde mbi ata që zemrën e kanë të pastër. Mos më shkel të këmba e madhështorit, mos më grah të dora e mëkatarit. Këtu u thyen bakçit, ran e mës mundon ngritën, lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Zot, ne shohim dritën. Ti e i madh, o Zot, i mrekullueshëm në fuqi dhe i pathyeshëm. Lëvdojeni hyjin tim me zë të panash, këndoni Zotit tim me tinguj cimbalesh, psalme e këngë të jehoj në ndertë të ti, lartësojeni dhe firën i emrin e ti. Ti e hyj luftër ashqimës, fushimin ti e vendose në mes të popullit tëndë, për të më shpëtuar nga armiqët e mi. Hyjtim dua ti këndoj një këngë të re, je i madhe i madhërishëm o Zot, i mrekullueshëm në fuqi i pakalueshëm. Të shërbeft krijesa jote, pse ti the e ato u bën, qove frymën tënde e ato u formuan, askush si qëndron për balë fjales sate. Malet me themelet e veta dhe ujrat do të tunden, qetat parateje si dylli do të shkrihen, por për ata që ty të druan, gjithë një i mëshirëshëm do të jesh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Ti je i madh, o Zot, i mrekullueshëm në fuqi dhe i pathyeshëm. Brohorit një hyjt me zëngëzimi. Duar trokit një o popuj të gjith, brohorit një hyjt me zëngëzimi, sepse hyj është i tejet lartit me hershëm, mbreti madh mbi tokën mbar. Popujt i vurin në sundimin ton, paganët nën këmbët tona. A jeri zgjodhi trashëgimin ton për ne, nderin e Jakobit të dashurit të vet. Gjitet hyj me brohori, Zoti me zë trumbete. Këndoni hyjt, këndoni, këndoni mbretit ton, këndoni. Sepse hyj është mbreti i mbartokës, këndoni këngë me mjeshtëri. Hyj mbretëron mbi mbar popujt, hyj rrim mbi fronin e vetë të shenjt. Princat e popujve pagan bashkohen, me popullin e hyjt të Abrahamit. Sepse hyjt i përkasin burojat e botës, ai është i lartësuar mbi të gjithë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Brohorit një hyjt me zëngëzimi. Po një gjej zëgjë që këndoj njashtë, nduket edhe vetja si një zogi vogël që i këndon Zotit. E besoj të gjithë ne jemi si zëgjë të vegjël, si pluma që i këndojnë Zotit, e luten.
Lezimi shkurtër, mos i bëj askujt çka s'dëshiron të të bëhet ty. Ndaje bukën tënde me të uritorit dhe veshjen tënde me të zhveshurit. Kërkoj këshillat e të drejtëve e mos i përbuz këshillat e dobishme. Në çdo kohë bekoje Zotin dhe kërko prej ti t'i drejtoj udhët e tua e të gjitha shtigjet e tua që të shkojnë për sëmbari synimet e tua. Drejt fjalës sate o Zot u dhe hiqe zemrën time. Drejt fjalës sate o Zot u dhe hiqe zemrën time. Bëj që të jetoj në udhën tënde, u dhe hiqe zemrën time. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Drejt fjalës sate zemrën time. Na e trego hyj mirësin tënde dhe letë të bjerë në mend beselidhja jote e shenjt. Qoftë bekuar Zoti, hyj Izraelit që e pa dhe shpërbleu popullin e vet, a i ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit shërbëtorit të vet, si kurse premtoj ka herë me gojë të profetve të ti të shenjt, se do të na shpëtoj prej armiqve tanë dhe prej dorës të gjitha tyre që na urrejnë, se do të bëj mirësin që o a premtoj etërve tanë e do t'i bjerë në mend beslidhja e ti e shenjt, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit tatit ton, se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para ti, për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quesh profetit të tetë lartit, sepse do të shkosh për para Zotit për t'ja përgatitur udhët, për t'a vënë e djeni popullin e ti, se hyj do t'a shëlboj duke ja falur mëkatet e tia, në saj të zemrës së dashur të hyj ton, që do të na i dërgoj në pasi për i qjelit djelin, për të shndritur ata që gjenden në rësir dhe në hien e vdekjes, për t'i drejtuar hapa tan në udhën e paches, lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmon e jetës. Amen. Na e trego hyj mirësin tënde, dhe letë të bjerë në mend beselidhja jote e shenjë. Ta falenderojmë Krishtin dhe për herë ta lavdërojmë, sepse ai nuk ngurroi t'i quante vëllezër ata që i shenjtëroi. T'ja drejtojmë pra lutjen tonë, shenjtëroj o Zot vëllezërit e tu. Bekoje këtë ditë që po e fillojmë në përkujtim të ringjalljes sate, bëj që të mbushet me vepra të shenjta në nderë të dashurisë sate. Këtë ditë, shenjë të dashurisë sate, ti na e ke dhënë që të gëzohemi e të shëlbohemi, na për të ri që ti shërbejmë lavdisë sate. Na mëso që për herë të të njohim ty në vëllezërit tanë, dhe të të gjejmë ty në skamnorët dhe në ata që vuajnë. Bëj të jetojmë sot në paqe me të gjithë, dhe mos lejo që t'ja kthejmë dikujt të keqen me të keqe. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne, dërgo o Zot, apostuj të shenjt në kishën tënde, o provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Ati ynë, që je në qiell, u shenjë të roftë e emryt, artë mbretria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme, na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. O hyj gjithë pushtetshëm, bëj që gjithmonë të jepemi pas së vërtetës, kështu që me fjale me vepra të kryejmë çka të pëlqen ty, në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që është hyj e jeton e sundon së bashku me shpirtin shenjt hyj, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Na bekoft hyj gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqi, e na përcjellët në jetën e pasosur. Amen. Leta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin. Kështu si që jemi, vlezër e motra, tani bëjmë edhe meditimin, përjetojmë meditimin, është do t'jetë diçka shumë e bukur, e shkurtër sigurisht, por meditimi hyn thellë në zemër. Fjala e Zotit hyn thellë.
Meditimin andimon ta zbatoim fjalën e Zotit. E ta shijojm në zbatim. Meditimi na ndihmon në zbatim fjalën e Zotit. Por po thrasim shpirtin shenjt, sepse kemi një fjalë shumë të bukur sot. Eja, o shpirt krijues, ndriçoj mendjet tona, mbushi me hirin tënd zemrat që ke krijuar. O i but ngushëllues, dhurat e atit të tetë lartë, uj i freskët, zjarr, dashuri, shenjtërues i shpirtrave. Ti dora e vetë Zotit, premtim i shpëtimtarit, derdh mbi ne shtatë dhuratat e tua, ngjall në ne fjalën. Ji dritë për intelektin, flakë e zjartë në zemër, shëroj plagët tona me freskin e dashurisë sate. Na largo prej djallit, na je paqen tënde, u dheheqja jote e gjithë pushtetshme, na ruajt prej çdo të keqeje. Dritë e urtisë së amshuar, na zbulo misterin e madh të hyjtat dhe birë, të bashkuar në një dashuri të vetme. Amen. Teksti që sot kam mendu vlezër e motra për meditim, është ajo që quhet rregulla e artë. Ju ftoj të marrim Biblën, fletoren shpirtërore dhe stilolapsin. Ta një stilolaps, kush mundet me shkrujt? Të gjejmë Ungjillin sipas Mateut. Po, po e kërkoj të kungjili Mateut. Është kapitulli 7. Kapitulli 7, rreshti 12. Ajo që quhet rregulla e artë. Kam dëshiruar të meditoj mbi këtë rresht, sepse pastaj është i lidhur me shumë rreshta të tjerë biblik. E do të shohim se sa me dije, se sa me mençuri ka vepruar Jezusi. Jezusi që ka arë si drit, duke dashur të jetë drit për të gjithë, nuk ka ardhur si drit vetëm për katolikët. Duke dashur të jetë drit për të gjithë, edhe për jo besimtarët, edhe për fetë tjera,
Jezusi ka mendu një fjalë që ju përshtatet të gjithve. Jo vetëm ndjekësve të tij, duke dashur shpëtimin e të gjithve. Prej zemrës së tij ka dalë një fjalë që ju përshtatet të gjitha zemrave, të gjitha feve, të gjithë popujve. E që me të drejtë është quajtur rregulla e artë, sepse është një ligj që e kanë të gjithë popujt, të gjitha fejtë, të gjitha kulturat. Gjithë çka dëshironi t'ju bëjnë juve njerëzit, bëni edhe ju atyre. Gjithë çka dëshironi t'ju bëjnë juve njerëzit, bëni edhe ju atyre. Ja, vërtet, ligji e profetet. Kjo është mënyra pozitive me të cilën e ka shprehur Jezusi në veslidhjen e re. Në një mënyrë tjetër është e shprehur edhe në veslidhjen e vjetër, siç e dëgjuam në lavdet e mëngjesit. Nga libri Tobis, por është e shprehur në një mënyrë negative, në formën negative. Kur them në formën negative, flas në formën gjuhësore. Jezusi e ka thënë, gjithçka dëshironi t'ju bëjnë juve njerëzit, bëni edhe ju atyre, në formën pozitive. Forma negative ka këtë mos bëj këtë. E në beslidhjen e vjetër është shprehur, mos i bëj askujt çka s'dëshiron të të bëhet ty. Kjo mos tërheq vëmendjen më shumë, edhe pse zakonisht në psikologji thuhet se shkakton të kundërtën, reagimin e kundërt. Për shembull, nëse ti thu një fëmije mos e prek këtë, mos e prek qiriun, fëmija për kuriozitet e prek. Se thot pse po më thot mos? Ndërsa nëse i thua fëmijës është mirë të bësh një diçka tjetër që ta largosh prej tuaj, nuk do ta ketë kurrështjen. Është mirë të bësh kështu. Për shembull, të dielash ne ju themi fëmijëve ose njerëzve, nuk ban mos me shku në kishë, ke me shku në ferë. Kjo është forma negative. Ban edhe kjo është. Ashtë realiteti, por nëse t'ja thu në formën pozitive, ndoshtë ta tërheq më shumë. Nëse i thu për shumë është shumë pozitive me shku në kishë, ashtë një bekim i madhë. E njëjta gjë është, si më kanë të i thonë, nëse ti nuk shkon në kishë, nuk ka është bekim. Po thuj formën e pozitive, në atë formën që është pozitive, pastaj në një farë mënyre një ditë do të kuptoj. Në beslidhjen e vjetër, pra, kjo rregulla e artë shprehet në këtë formën negative, mos i bëj askujt çka s'dëshiron të të bëhet ti. Por, në beslidhjen e vjetër, në librin e Tobis, kapitulli 4, ky rresh duket sikur shtjellohet shumë bukur, shumë konkretisht. Sepse vion kështu, ndaje bukën tënde me të uriturit, dhe veshjen tënde me të zhveshurit. Kërkoj këshillat e të drejtëve, e mos i përbuz këshillat e dobishme. Në çdo kohë bekoje Zotin dhe kërko prej tij t'i drejtoj udhët e tua e të gjitha shtigjet e tua, që të shkojnë për sëmbari synimet e tua. Pra, kur fjala e Zotit na lajmëron me këtë rregull të artë, mos i bëj askujt çka s'dëshiron të të bëhet ty. Mos ja moho bukën, nëse ti ke dëshirë kur je i uritur që të mos mohohet buka, thot mos ja moho bukën të uriturit. Mos ja moho veshjen të zhveshurit, sepse edhe ti po të ishe i zhveshur, ke nevojë që dikush të të sjellë një petk që të vishesh. Nëse ti nuk ke një palë këpucë, ke dëshirë që dikush të sjellë ty një palë këpucë. E atëherë edhe ti bëj për të tjerët kështu.
sikur se ke dëshirë të të bëjnë ty. Kjo, pastaj, na kujton ato fjalë të Shën Paulit Apostull që thot, u bëra një me të gjithë. U bëra i likësht me të likështit. U bëra i pasur me të pasurit, u bëra i dobë me të dobëtit, i varfër me të varfrit. Jam mësuar, thot Shën Pauli Apostull, në skamje edhe në kamje. Jam mësuar në vështirësi edhe në rehati. I krishteri ka kuptu se skena kësaj botë është kalimtare. I përdor gjërat, ne i përdorim gjërat. Por nuk janë përfundimtare, janë për përdorim të përkohshëm. Mos i bëj askujt çka s'dëshiron të të bëhet ty. Ke dëshirë të të ftojnë për një kafe, që të bisedojnë me ty, të thënë, për qeft, kam thirë me bisedu me ty, me o knaq me ty. Si kurse ke dëshirë të të thrasin të tjere, thirë edhe ti ata. Madje, si kurse thot fjale e Zotit, thirë persona që nuk kanë mundësi të të shpërblejnë. Ose angushtojmë nga njëherë, kur më thojnë për nej gjon njerëzit nuk kam si ta shpërblej. Lavdi Zot, kjo është gjaja ma bukur, nëse ashtë e mundur që mos të ma shpërblejnë, sepse e shpërblej në ati qilor. Bese se njën nga gjonat ma të bukra një që duhet knaqeni kur t'jo thojnë njerëzit, nuk mundem me ta shpërbly. O, lavdi Zotit, thonë, dosh Zotit që të mos ma shpërblej kur. Sepse ma shpërblejnë Krishti. E Jezusi këtë ka thonë, këtë regull të artë ka thonë në formën pozitive, gjithë çka dëshironi t'jo bëjnë juve njerëzit, bëni edhe ju atyre. Një fjalë për të gjithë, një fjalë jete për të gjithë, vëllezër e motra. Ti mund t'jesh i rebeluar me meshtarët, me kishën, me këtë duash, me Zotin, por kjo fjalë, edhe po të mos kishte Zot, kjo fjalë është plot me jetë. Më falni se po bëjë këtë hipotezë absurde, edhe sikur të mos ekzistonte Zoti, kjo fjalë është plot me jetë. Dhe je i thirrur ta zbatosh. E me këtë fjalë Jezusi ka dashur t'ju jap mundësinë të gjithëve për të bërë të shenjtë. Sepse kush jeton një fjalë të Krishtit bëhet i shenjtë. Edhe një fjalë të Krishtit po e jetuam. Edhe një fjalë të vetme të Krishtit, po e jetuam heroikisht, ne do të bëhemi të shenjtë. Sepse fjala e Zotit, çdo fjalë e Krishtit, ka fuqi shenjtëruese. Osa jam i lumtur që ndava me ju këtë fjalë. Gjithë çka dëshironi t'ju bëjnë juve njerëzit, bëni edhe ju atyre. Sa bukur. Për shembull, a dëshiron ti që nëse unë bëhem shumë i pasur, me të ndihmu në nevojat që ke, por ndodhe kundër ta bëhesh ti i pasur. Atëherë atë dëshirë që e ke pas për vete, zbatoj edhe për të tjerët, bëhesh ti i pasur, ndihmoj tani të varfrit. Ti ke pas kushte, ke pas mbështetjen nga familja, ke pas një zgjuarësi të veçantë që ta ka dhënë Zoti, që je bë avokat, gjyqtar, mësues, që ke dhunti. Të tjerë kanë dhunti, edhe njerëzit më të thjeshtë, vëllezër e motra, edhe ata që nuk kanë asnjë profesion, kanë vlera para Zotit, para njerëzve, janë të mrekullueshëm, pasurojmë njëri tjetrin. Për shembull, unë kam dëshirë të më dëgjojnë. Ju po bëni një vepër të madhe tani se po më dëgjoni mua. Po duke më dëgjuar mua, po dëgjoni fjalën e Zotit sigurisht, por po dëgjoni Zotin. Edhe ju po e zbatoni këtë fjalë, gjithçka të dëshironi t'ju bëjnë juve njerëzit, bëni edhe ju atyre.
ju keni dëshirë që dikush t'ju dëgjoj me dashuri, ju tani po e zbatoni këtë fjalë, po më dëgjoni me dashuri. Ju keni dëshirë, unë kam dëshirë që dikush t'ma thoj një fjalë të mirë, një fjalë të pastër, edhe unë duhet ju them të tjerëve një fjalë të mirë, një fjalë të pastër. Kam përjetu një eksperiencë të bukur para shumë vite. Dini se, dakord, viti parë që shkova në Itali, por kisha pa eksperiencë të dashurisë së Zotit. Dhe superiori ynë kishte shkuar me pushime në Amerikë. Dy javë me pushime. Shumë bukur, por në kisha një vlerësim për e projnë, me të vërtet njëri i shenjtë. Edhe, dakord, ai na telefonon, se kam rrinë në aeroport, edhe na thot, ishte kthy në Itali, ditën e kthimit, dhe na thot se do të mbërri, na thot ullu një flini, sepse bani darken flini, sepse unë besoj se mri, na thot superiori, rreth mes natës, nga ora 11 e natës ose 12 e natës. Edhe ju them djemve të tjerë që ishin me mua, si thonë, se tani të gjithë të ri ishim si fmi, edhe të këshilu njani me tjetërin, si me ndoni quna, atje regulojmë shtratin superiorit. Nuk e di a dini, por zakonisht në përbashkësit regulltare, gjithë se cili person, çdo i kushtuar e rregullon shtratin vet. Edhe mishtarët, edhe superiorët, gjithë se cili është traditë që rregullojnë shtratin vet. Është në shpirtin, në formim, kjo në ecjen e të kushtuarve. Na dukej diçka e veçantë, natyrisht, por unë thash, më kujtu kjo regula e artë, gjithë qka dëshironi t'jo bëjnë juve njerëzit, bëjnë edhe ju atyre. Unë mendova se superiori nga një rrugë largët, nga një udhëtim i largët, dhe do t'jetë i lodhur. Edhe thash, mendoj se është pozitive t'ja regulojmë shtratin, ta gjenë shtratin të reguluar. Nuk e dija, më kuptoni se si shprehem, të rregulluar do thot t'i vendosim çarçafet e pastër, t'ja sistemojmë shtratin që t'jetë gati direkt për të fjetur. Nga që ishte diçka e re, originale, fjale Zotit të rinovon, s'ka, edhe pse regula ishte që gjithë se cili duhet të rregulloj shtratin e vetë, quna tjeru habitën më thonë, jo vla, thonë, ai kur t'vine rregullon vetë, edhe gati ma mbushen mendje, nuk dim se çfar çarçaf është i vendosim. Prap mendovon, a di, as di çfar çarçaf është i vendosi, unë do t'i vendosi çarçaf të matë mirë si për vete. Pastaj, edhe nëse nuk i pëlqen, unë du me bo një gjez dashurje, qaj ta gjej gati. Sepse edhe unë, nëse kthehem nga një udhëtim i largët, dëshiroj ta gjej shtratin gati. Nëse jam shumë i lodhur, nëse kthehem natën, kam dëshirë të gjej shtratin gati. E kështu, i theva ato regullat, edhe pse pata pak vështirësi, sepse jo imaginoni me stërish, nëse më thanë shokëtemi jo, nuk ja regullojmë shtratin, nuk besoj se banë mja regullu, ta regullojaj, e gjetin justifikimin, që me këtë fjallin se nuk dim qëfar qarqaf shdan. Nëse ne mendojmë kështu, nuk dim se qëfar ushqimi do, nuk dim se qëfar pije do, ne do t'i mohojmë edhe një gotë ujë të freskët njerëzve. Jo, vlezër e motra, të jepemi, nëse është një shtëpi duke u djegur, ne nuk duhet pyesi me kujt është ajo shtëpia, apo m'japin leje ta fikim apo jo, ta fikim një herë shtëpin, ta bëjmë të mirën, e bëjmë Zoti mirë mrapa, qëfar do lloj kundërshtimesh, që të nabajnë. E kam rëgullu shtratin dhe e dini qëfar reagimit superiori, qëfar gëzimit. Më ka thonë nuk e kam prit, nuk me ka ndollë kur në gjithë jetën time të kushtuar. Ka rreth 30 vite që unë jam i kushtuar Zotit,
dhe nuk ka ndodhë që dikush të më rregulloj shtratin. Jam një gjuhë shumë i dashtën, më ka thënë. Të nesërmen, kur ka bën takimin me të gjithë, ne na ka pyetë kush ma ka rregullu shtratin. Vlezër e motra, mora një shpërblim edhe në tokë, por jam i sigurt se për këto gjestet e vogla, përveç gëzimit që marrim në këtë tokë, përveç gëzimit që shkaktojmë në përzemra, ne do të kemi një gëzim të përjetshëm edhe në qiell. Ja pse Jezusi na ka thënë këtë fjalë të mrekullueshme, plot me jetë, e përshtatshme për të gjitha situatat tona, e përshtatshme për të gjitha moshat, për të gjitha kulturat, për të gjitha fetë. Gjithë çka dëshironi t'ju bëjnë juve njerëzit, bëni edhe ju atyre. A duam sot ta jetojmë këtë fjalë të Zotit? Për ne dhe për të tjerët, gjithë çka dëshironi t'ju bëjnë juve njerëzit, bëni edhe ju atyre. Mateu, kapitulli 7, rreshti 12. Ta përsërisim gjatë ditës. Nëse duam, nëse je Zoti shtëpie dhe dëshiron që dikush një ditë të të bëjë një drekë të mrekullueshme, me kujdesje në çdo detaj, në çdo të veçantë, bëje edhe ti këtë drekë, bëja bashkëshortit, fëmijët, me çdo detaj. Edhe pecetat vendosi si për fest, jo kështu bam bam duke i hedh shpejt e shpejt, se jemi mes nesh, edhe pse jemi mes nesh, burri yt, fëmijët e tu janë tempulli i Zotit. Vendos gjithçka me rregull, si të vinte Krishti në shtëpinë tënde. Rregulloje drejt, bukur dhe me cilësi edhe shtratin, sepse në atë shtrat është Krishti që fle, vëllezër e motra, në përmjet familjarit tëndë. Gjithë çka dëshironi t'ju bëjnë juve njerëzit, bëni edhe ju atyre. A keni dëshirë që dikush të të vi për një vizit? Shko edhe ti. A ke dëshirë të të bëjnë një dhurat? Bëje ti. A ke dëshirë të të kujtojnë për ditëlindje? Kujto ti të tjerët. Me të vërtet, vëllezër e motra, a ke dëshirë që të mos t'i marrin për keq fjalët? Mos u amer për keq as ti. A ke dëshirë të të kuptojnë në çdo shprehje tënden? Kuptoj edhe ti të tjerët në çdo shprehje të tyre. Doni të gjithë, vëllezër e motra, hapni zemra tuaja sot. Do t'jetë një ditë e mrekullueshme, si kurse këtë djelë që po shkëlqen fort, e jep ngrotësi, e jep dritë mbi mbar tokën. Ashtu zemrat tona, vëllezër e motra, sot të ndriçojnë, duke jetuar këtë fjalë të Zotit, në çdo shprehje të jetës, në çdo situatë, nga mëngjesi deri në mbrëmje, deri në mëngjesin tjetër, vëllezër e motra. E mos u shkurajoni, se bota do të na kërkoj, bota ka rregullat e tjera, bota ka ligjin, unë jap, nëse ti më jep. Por Jezus i thot, falas morët, falas jepni, falas jepni. Merni dhuntit e shpirtit shejt, merni këtë fjalë që është plot me jetë, gjithë çka dëshironi t'ju bëjnë juve njerëzit, bëni edhe ju atyre. Gjithë çka dëshironi. A ke dëshirë që njerëzit të të flasin? A ke dëshirë që njerëzit të të përshëndesin? Edhe ti folio, edhe ti përshëndeti. O, vëllezër e motra, besoj se na ka mbush plot me jetë kjo fjalë. A ke dëshirë që të mos gjykojnë? A ke dëshirë që të mos paragjykojnë për jetën tënde, për mëkatet e tua? Mos gjyko as ti për mëkatet e tjerëve. Nuk mund të ri pa jo thënë një dëshmit në Nansluke, e cila kur një gjonte për mëkatet e tjerëve, o, sa forë s'kishte me imbulu. Gjithmonë thoshte, s'na takon neve me umarë me ta, s'na takon neve me i gjyku. Kemi mjaft për gjithësit tona, thoshte, kemi mjaft me bon vullnetin e Zotit ne. Na ka eduku gjithmonë mos me gjyku mëkatet e tjerëve.
Mirë, pra, ta falenderojmë Zotin për këtë meditim. Të falenderoj, o hyjim, për dritën dhe këshillat që më ke dhënë në këtë meditim të shenjtë, e të lutem të më japësh hirin që të di të përfitoj për të mirën shpirtërore të jetës sime. Amen. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Vëllezër e motra, ju uroj një ditë të shenjtë. Ju uroj çdo bekim në Zotin Jezus. Dhe ju pres me shumë gëzim në lutjen e Engjëllit Zotit dhe rozarin e shenjtë në mesditë. E pastaj me ndihmën e Zotit në orën 3 të pasdites për kur orëzën e mëshirës hyjnore. Shpresoj që në mbrëmje të jemi të pasur me eksperienca të mrekullueshme që kemi përjetu këtë fjalë të Zotit, rreshtin 12 të kapitullit 7 të Mateut. Gjithçka dëshiron t'ju bëjnë juve njerëzit, bëni edhe ju atyre. Shkruajeni ju lutem këtë rregull të artë. Shkruajeni sipër rregulla e artë, 2 pika. Gjithçka dëshironi t'ju bëjnë juve njerëzit, bëni edhe ju atyre. Shkruajeni dhe vendoseni tek pasqyra juaj, tek shtrati, ku të doni, tek guzhina, tek frigoriferi, sot. Ju lutem shkruajeni këtë fjalë. E në fundin e ditës me tregoni ndonjë eksperiencë se e keni jetuar këtë fjalë, e keni vënë në zbatim. Pres eksperiencat tuaja me shumë gëzim, edhe unë do t'ju tregoj ndonjë eksperiencë timen. Qof lëvduar Jezu Krishti.